Përshëndetje shikues të nderuar. Unë jam Krishni Gashi dhe ju po ndiqni emisionin Drejtësia në Kosovë. Në Kosovë vlerësohen të jenë mira armë ilegale, të cilat janë në rrezik permanent për shoqërinë tonë. Ne sonte do diskutojmë për pasojat e armbajtjes pa leje, e po ashtu për përfitimet milionëshe të cilat grupet kriminale i kanë nga kontrabandimi i armëve. Mirë po fillimisht, ju ftoj të ndiqni rubrikën një vit më parë. Me 27 nëntor të vitit të kaluar, emisioni Drejtësia në Kosovë kishte transmetuar intervistën me Nazem Blacën, i veçuajturi agent i Shikut, para një viti kishte thënë se ndihej më i qetë pasi që gjykata e Qarkut në Prishtinë, në bazë të dëshmive të tij, i kishte shqiptuar 18 vite burgim Fahreddin Gashit për një vrasje të kryer në qershor të vitit 1999. Blaca në intervistë kishte rrëfyer edhe për përfshirjen e tij në disa prej krimeve gjatë dhe pas luftës. Tani një vit pas, procesi ndaj Fahreddin Gashit është në gjykim në shkallën e dytë, në gjykatën supreme. Përderisa për deklaratat e Blacës, tashmë ka ndisur procedura gjyqësore e njohur si Blaca 2. Në këtë çështje si të pandehur janë Sadik Abazi, Shaban Syla, Bekim Syla, Dritan Ajdari dhe Shpresi Muka. Ata akuzohen për vrasjen e Ibush Klokoçit dhe tentim vrasjen e Ismet Arifit dhe Adem Salihajt. Për këtë çështje gjykata e Qarkut në Prishtinë, me 23 nëntor ka mbyllur procedurën e provave dhe pritet që me 17 dhjetor të nxjerrët verdikti i gjykatës. Në të tjera zhvillim me rreth procesit Blaca, prokuroria nuk ka gjetur prova se Azem Syla kishte dhënë urdhra për kryerjen e krimeve të cilat Blaca pretendonte se ishin bërë me urdhër të tij. Pas hetimeve të kryera nga Euleksi, Syla ka dali pa fajshëm. Ndoshta çfarë ka ndodhur një vit më parë. Tani jemi në sheshin kryesor të kryeqytetit, ku para pak kohësh është festuar. Kamerat tona gjatë kësaj feste kanë filmuar qytetarët e Kosovës të gjuajnë me armë zjarri para ndërtesës së qeverisë. Ti ndjekim pamjet. Shikues të nderuar, pamjet e tilla nuk kanë shpjegim, aq më pak kur këto pamje janë xhiruar para ndërtesës së qeverisë. Festimet të tilla po u kushtojnë shumë qytetarëve të Kosovës. Dy familje, njëra nga Podujeva dhe tjetra nga Vushtreja, po vuajnë pasojat e të shtënave me armë zjarri. Dy familjar të këtyre familjeve janë plagosur nga pluma qorr, të cilët besohet se janë shkrepur në festimet të cilat po zhvilloheshin në afërsitë të shtëpive të tyre. Ti ndjekim rrëfimet e këtyre familjeve. 14 vjeçari Egzon Makiçi, derisa ishte duke i ruajtur baktin në arat që ndodhen në afërsitë të shtëpisë së tij, u plagos nga një plumb qorr. E tëra ndodhi kur Egzoni në lojë sipër me letra, së bashku me shokët e tij, u godit nga një plumb qorr i cili erdhi nga të shtënat e armëve të zjarrit, të cilat besohen se janë shtën nga një fshat aty afër. Egzoni nga plumbi qorr mori lëndime në kurriz. Egzon çaj kon të bëhet det kur të ka rrok plumbi. Më konë të ju lept, më konë të lu me lejtë, ja, me migjin e bobës e në në shëk. Dhe të lu me lejtë, ja, më ka jo. Kuj në konë të nëjtë? Ati e pushtë të injat, në Livada. Livada? Ka sa ora u konë? Kanë në të e dhe pasë me në gjithë këtë qështë. Edhe që ndodhe e ditë? U jem konë u lumë për qështë. Për masë konë për rruga të ajnit. Edhe do lu këtë, im që më kërë bërë me më letën, ko im që kështë më nga e, im ka rëgë. Ko im ka rëgë, nëse dita që u bërë, tha shumë rëgë të këshguje, o që mi gjerë ka këshu, tha kësështë ke kësh, tha shumë se zemë pa, u më nga gjërëpëni, tha i ju e, ko me ka po gjokën, e tha, ko që së bërë, më ka lidhë, ka më në tha, më ka që dhjetë të njën, edhe më kanë qua të dhe në mërgjinë, së vështëre. Edhe tani? Për ushtërës, veç me kanë jemë dimin e pojë në pështin. Prindërit e Egzonit kujtojnë ditën e cila i la me pasoja. E ku morë o atë ku natën telefon e ku më thirë edhe i ku më thonë, thash besim, thash shqip, jam tha që Egzoni urcu ka vro komen pak, nështë ta tha ja kipin. Thaj edhe a ish, me trauma ish mi gotin iri, tha, o ishe tha ma ka bo, veç me rëvejtet me të mirë, tha se djoli, tha asë urcu, asë se ka vrohë të akomin, për djoli tha t'u ka plagu. Edhe këmë thonë, thash, pëse mu plagu djoli, thash, ku kon djoli? Tha, djoli, thash, me lëpë, tha, ku i ka që gjithë të mvirën,
tha, djali atje tha ka qenë, tha dhe djali tha o plaku. Edhe në atë moment që më hup, s'kum di që kom thënë, a s'kum di që kom folë, më ka kopë mama jem me motërën të hem për dure, thash, ohel shumë një thash të djali ka ka dejke, s'kum ka dhu. Tha, ku nëtë, tha ju, djali tha s'ka dejke, tha djali tha vese irë dhe tha e posh, tha dhe djali tha shumë mirë. Tha, më së po, tha sen, marak, tha djali tha po full, po dim, po krejt. Thash, po është zhu, t'i veç ka zhën, thash, a përdi me full. Edhe, në në moment të orë, boba jem, blove jem, krejt, më kam pru këtu, thash, veç pi martë mi, pi qojtë e shpia, edhe po vi dhe grejt jem Prishtinë. Këta të tonë, ju më shajde se s'ki qa më orë, se djolli është mirë s'ki qa me po, po a pes zemra s'm flajke, tonë më thëshin që djolli po dine, krejt po fulje, ka pështu për e rëziku që shukone, a pe thash ju, thash, veç pi qojtë mi shpi, edhe i kumpru këtu në shpi, kur i kumpru këtu në shpi, edhe me kanë dik, unë ma shumë gjenë të s'kësha po. Edhe këmë thonë, djolli u dik, u dollë ku nëtë, a tha ju, djolli tha së dik. Djolli tha shumë mirë, tha më së po marak, tha se vesa pulla me tonë telefon. Edhe ju më gerë, më shku, kur më shku, diri se e këmë po, në si këmë besu kërë kujtë së dik. Beshtë të isha u dik, e së këmë kalë zujtë. Nore, ku ke qenë atë ditë, që e këndë po? Ne kom qenë punë, të punojnë akon, me djallin e migjes edhe një kusherit. Edhe dy një patë mi, jem të i reagjin telefon, tha, në rëdin e i një gotë dhe me orë për shpije, thash, jo. Thash pëse që ka, se ne kom mendu qëtë që nana më së smutë, për... Po, që është se nana në ka smutë. Edhe ka ka thonë që ashtu që është nana smut më diqka. Unë e drejt me të kalzu, si këmë që me të djali, po thash ka kalzu kë. Edhe thash të punë kalzu, po thonë djali. Kërë e këmë vërtetu që e këmë thirë vlonë, thash gja vetë, thash që është të punë thonë, thash atë ka thirë nuri, a dikosh ty me të kalzu. Tha po, tha, unë ka kalzu, tha, po tha, unë ka thonë, mos i kalzo ishes. Për mu kë i ka thonë, mos i kalzo. Deri sa të shonë me sytë mi e të di djolli që farë në gjendje është, mos i kalëzë asojna. Edhe, kom thonën, vesh ka kardu kuj, ka ka vrosi për djolli, as që më ka shku menja, që ka ndullë kjo ja. Po, që a me bëj, shodha kanë, zëvëti se brevën, se i shtirë. Edhe me kanë dejtë qatë moment, ma shtirë së në këshorë, as ma keqë vetën se këshani. Po, shqyr ka pështu pa pasoja, për plagosin e 14 vjeçarit, deri më tani askush nuk ka marrë përgjegjësi. Sipas asaj që na thanë familjarët, prerva e cila ka goditur trupin e egzonit, besohet të jetë shtën nga një fshat aty afër. Po ata gjushin shumë. Kush ka gjujtë asaj ka vetë? Po se di që anë e këpin e takovë që nishin të gju. Qfar ditë u konë, ka pas në i dasë më nëjësa? E ajte u konë. E ajte, a keni një blumë atjerë që kanë arrestet, a veçaj që ka ratët? Po, e kam po i gëna po të vëllë në tukë, se u qiki këta. Kërë bëshën që të plëhën në tukë. Ta kanë thonë që pinë dhe kufëci, por on, ajës kërkur së lejmëru me thonë vëlla që këj person për shambull këmë gju, me të kasë se këmë gju, po kanë dodhë, kërkur së përgjigjë kërë. Avni Zaneli është viktima e radhës nga plumba të shërë. Aja është plagosur me 28 gusht nga një plumb i cili dyshohet se kishte ardhur nga të shtënat në një dashëm. Qëtë pozitim konë, tavelina konë, të shajnë e këmë pasë tavelin për porat, djallin prehen që shtë të majtë në duorë, në bilekom të ndërë që shtë e këmë pasë. Bune, e këmë marë, gjysën e qajtë e pina, edhe thashtë edhe zi cigare, mës tja ti ma i djallit hund, e lëshaj të vlovët, jallë vlovët, e merë vlovë, monë, që në marrethin koridarë qëtë, veç fletë e qërshi si këmë një kërë mos i ka rëvë, edhe në komë, qëtë pjesë të komës. Qështë është qëtash, qështë të konë veç për njëherë, është orë plumë me pejë, në alësie, se unë një veç flet e qërshis bëjsh mërë. Pe nalti u arda? Pe nalti, se s'ka pas. Kërfar
motive për tjetër shysh veç. A e keni një plume në aqë? Plume, jo, veç kur o mullë. Ato dita e tani që plume është, se që në ecë për shqitanë. Shikues të ndëruar, plumbat të cilët kanë goditur avniun dhe egzonin, besohet të jenë shtënë gjatë festimeve në përdasma. A pat krizma dhe nga të krizma, kapos. Qa u kona kapos festa dhe da? Dorsëm... Dorsma, ma shumë dorsma. E incidentet të tila si aje familjes Makisi dhe Zeneli, kanë përjetuar edhe shumë familje të tjera në Kosovë. Kjo për faktin se në duart të qytetarëve të Kosovës llogaritën të jenë rreth 400.000 armë zjarri, prej të cilave 350.000 pa leje dhe 41.000 me leje. Deri në vitin 2010, kohë kur ka hyrë në fuqi ligji për armët, në Kosovë armët janë importuar në mënyrë ilegale. Ky import i ka sjellë përfitime milionshe grupeve kriminale. Hulumtimi ynë kanë zjerë në pa se vetëm për 41.000 armët të cilat kanë leje për momentin në Kosovë, këto grupe kanë sharkulluar mbi 20 milion euro. Kjo shifër është disa herë më e lartë kur kihet parasysh trafikimi i armëve të cilat janë pa leje në Kosovë. Drejtësia në Kosovë ka hulumtuar rrugët se nga hynë këto armë. Sipas të dhënave të siguruara nga policia e Kosovës dhe doganat, pjesa më e madhe e armëve janë kontrabanduar nga shtetet fqinje, si Serbia dhe Shqipëria. Por ka raste kur armët kanë ardhur edhe nga vendet e largëta, si Turqia apo SBA. Zoti Savile, se sa armi ka konfisku dogana e Kosovës këtë vit? Po, gjatë vitit 2012 ne kemi konfisku mbi 70 armë të llojeve të ndryshme. 67 për tyre kanë qenë revolve të llojeve të ndryshme, kurse kanë qenë edhe 5 armë të gjata. Po, më shumë kemi pas konfiskime të municionit të kalibrave të ndryshme, duke fillur prej kalibrit 9 mm deri te kalibri i armëve të mëdha. Në cila pika kufitare konfisku kryesisht armë? Nuk mund të veqojmë të një pikë e cila të themi që kjo është pika ku mas shumë ti tentohen të futen armi legalisht, por si do qoftë ka pjesa e vërmicës, kemi pasur kapje apo zënje të tentim kontrabandimit të armëve dhe municionit, e gjithashtu kemi pas në Anteleze, gjithashtu kemi pas edhe në aeroport. Qysh ndodhë në aeroport më kontrabandu armët? Po, në aeroport dogana ka... Logaritët që vanë shumë i sigurt. Fluturimet në aeroport vijnë nga vendet e ndryshme të botës. Kështu që në momentin që një fluturim ateron, atëherë gjithë bagazhi i udhëtarëve futet në rrezet X apo në skanerat e doganës. Në momentin që oficer doganor vrej një indikacione që në atë çantë apo në atë paketë apo si ta quajmë, ka diçka cila ka dënësi më të madhe, atëherë më një herë kontrollojnë. Në këtë rast kemi pasur edhe disa raste kur janë gjetur edhe armë të ndryshme. Po mund të themi që disa vendet botës armët, besoj që e dini edhe ju, shiten në mënyrë legale dhe shpeshherë mund ndodh, themi mund ndodh, pa vetë dije që dikush sjell ndonjë armë apo pajisje për armë. Në raport kemi pas edhe disa raste kur janë importuar pajisje për armë si dyrbi apo diçka tjetër, që palët kanë deklaruar që e kanë sjell pa vetë dije duke menduar që është i njëjti legjislacion si nga vendet e origjinës nga vinë ata. Kryesisht i kohet vinë këto armë kështu në këtë formë. Kryesisht për armët cilat i kemi zonë në aeroport kanë qenë prej Zvicrës. A më në në shpiku ku i zinë e armët mas shpeshti? A zinë edhe jashtë pikave doganore apo vetëm pika doganore? Kemi pas raste ku në kontrola cilat i bojnë njësit antikontraband, gjatë të viti me sa më kujtojtë kanë qenë 2 dhe në 3 raste kur janë zonë me armë. Kryesisht kanë qenë kontrabandist, si të kanë pas përveç malarëve të kontrabandun, kanë pas edhe armë me vetë. Armë. Kanë marë armë për mu siguru. Të dhënët e deri më tashme tregojnë se policia e Kosovës deri më tani ka konfiskuar 16.344 armë zjarri. Baki Kelani, zëdhënës i policisë e Kosovës, na ka ofruar një përgjigje me shkrim ku ka potencuar numrin e armëve të konfiskuara në 10 vitet e fundit nga policia e Kosovës. Si pas kësaj statistike, që nga viti 2000 e deri më tani, policia e Kosovës ka konfiskuar 16.344 armë zjarri. Pasi që zyrtarët e policisë së Kosovës nuk gjetën kohë të deklarohen para kamerës për këtë temë, ne vazhduam për në prokurinë e qarkut të Prishtinës, ku intervistuam prokurorin Lenemi Sufaj, i cili është marrë me hetimin e disa rasteve të kontrabandimit të armëve e po ashtu të armbajtjeve pa leje. Sotë i Sufaj, ju keni hetu rastet kontrabandimit me armë.
A mundem me da treguaj në shpeshta këto raste në prokurinë e qarkut Prishtinës? E sa i përket kontrabandimit të armëve janë raste më të rralla që kemi hasur nga puna jonë e përditshme këtu prokurori, kurse sa i përket mbajtjes pa autorizim të armëve fatkeqësisht kemi raste shumë të shpeshta. Prokurora, mundem me da tregu këto raste që i keni hetuar për kontrabandim me armë, ka kanë ardhur armë? Për shembull, unë e kam një rast konkret kur një i pandehur ka kontrabanduar armë, ka sjell nga Maqedonia. Kemi konstatuar se kanë ardhur nga Maqedonia dhe se qëllimi aty të dyshuari apo të akuzuari tash, veç edhe të dënuari, ka qenë shitja atyre, do të thotë përfitimi material nga ajo shitje. Ka pas për qëllim ishin në tregun e Kosovës? Po, në tregun e Kosovës dhe ky person kemi konstatuar se ka qenë recidivist dhe më parë ju kanë gjindë armë, kështu që është bërë fjalë për 5 revole, kalibri 7.65 mm dhe është dënuar me burgim efektiv 2 vite. A ka deklaruar ky person kujna ka pas mjashtë të armë? Jo, nuk ka deklaruar se kujt, por ka thonë se thjesht gjendja e vështirë ekonomike ishte ajo që ka shtytë mirë me këtë veprimtari dhe qëllimi i tij kryesor ka qenë përfitimi material nga shitja nga personat që eventualisht do t'i lajmëroheshin si blerës. Nga ajo çfarë na tha prokurori, doli se veprimtaria e trafikimit të armëve është veprimtari fitimprurëse për kontrabandistët e barotit. Shqetësuar është fakti se prokuroria dhe policia në shumicën e rasteve kur hasin e armë pa leje, nuk arrin të zbulojnë se kush i ka tregtuar ato armë. Zakonisht, vepra penale, mbajtjes pa autorizim të armëve, nuk është ndonjë vepër që me thonë drejtin paraprakisht hetohet, përveç nëse kemi me ndaj kontrabandim, transportim të tyre. Përndryshe, këto zakonisht gjinden ad hoc, gjatë ndonjë kontroli zakonshëm rutinor që bën policia, supozoj me ndalimin e veturave, qofën vetur, qofën brez, por edhe kur policia merë informacione se ka qëtë në armë nga ndonjë familje, nga ndonjë shtëpi, nga ndonjë lokal, ata shkojnë në bastisje dhe zakonisht rezultojnë me gjetjen e armëve. E prokuror, pe i policisë kemë kuptu që personat cilë të po kapën të majtë armë në qytetë për shambull, po ma në paraburgim veç 6 orë, veç nuk po i vazhdojtë paraburgim jas 48 orë, as 30 ditë paraburgim prej gjykatës. Pse kjo kohë ka që shkurt e majtë? Masa paraburgimit nuk është dënim. Dhe më thonë, është paraburgimi është një mas që e garanton praninë të pandehurit në procedurë. Po zakonisht, te këto vepra penale, te mbajtja pa autorizim të armë, nuk ka arsye të mbahen më tepër për shkak se këtu nuk kemi ndonjë vepër kushe disa penale që duhet hetohet. Po zakonisht mbajtja pa autorizim të armëve. Këto arma mundi ju gjatësoj kohë brenda 6 orëve me i qullë dhe me pa është kryt krim me to, me ja kry analizën e balistikës. Është që, kur policia ushtron kallëzimin penal, zbashku me kallëzimin penal bën edhe kërkesën për ekzaminim balistik të armës. Kjo ndodhë matë 6 orëve. Kallëzimi penal ndodhë më ardhë dhe shumë avon, sepse kjo 6 orë vetëm deri sa të merë në dhona bi identitetin e të dyshuarit, edhe a i lëshohet procedurë të regut, nese kuptohet me atë armë nuk e ka kërcnu dikon, apo nuk ka shten me njëjtën, lëshohet procedurë të regut. Në të kundërten, lëshohet e mbohet në paraburgim. Në të kundërten, mbohet në paraburgim nëse vërtet konsiderojmë se ai ka kërcnu dikon apo ka vunë rrezik jetën e dikujt. Nuk do të thotë se duhet vetëm të shtën drejtin dikujt me qëllim që ta privoj nga jeta, po me armë mund të vëhet në rrezik edhe jeta e shumë personave që është edhe një vepër penale që thirrë shkaktimi i rrezikut të përgjithshëm. Në raste të tilla edhe i ndalojmë, por secili rast ka specifikat e veta dhe dallon rasti prej rasti. Prokuror, po përmeni këto raste, vjen kallëzimi penal më vonë. A ndodh kur prokurori analizën e balistikës u kërkon pas një viti për shkak? Për shkak se kallëzimi penal si ka ardhur radha me u hetu. Është më rëndësi më bëu ekzaminimi balistik. Edhe më rëndësi është se e dim kush është i dyshuari dhe kujt ju ka gjetë ajo armë. Dhe në momentin ne kur të na vjen raporti i ekzaminimit balistik, ne e shqyrtojmë se a ka qenë arma e involvuar. Prokuror, po përmeni ke arrestohen para burgosën ose akuzohen njerëz që të pëmbajnë armë. Po a mundi me vërtetu ku i kanë marrë të armë, ku i kanë blekë të armë? Zakonisht përgjigja e të pandehur këto rast është e kam trashëgim nga babai, ose e kam blerë në treg nga personi i panjohur, ose eventualisht kam qenë pjesëtar i luftës dhe kam qenë nga lufta. Edhe? Këto janë informacionet që zakonisht i kemi prej tyre. A, e tani ju ma fel për me kuptu ku është blerë armë, se për një armë 2000-tës, 2001-tës, nuk mundot me thonë që e kapi luftës. Ne, në parim, kemi drejt me hetu. Edhe i pysim prej ka ki marë. Po ju e dini se i pandehëri nuk është i obligun i folë të vërtetën për dalim prej dëshmitarën në procedurë. Dhe kura e thëtë se unë nuk e di prej
personin për cilit e kam ble armën, nuk kemi çka i bëjmë më shumë. Për përvojës juaj nuk tregojnë kuj kanë ble. Nuk tregojnë kuj kanë ble. A ju tregojnë pse i marrin këto armë? Zakonisht përgjigjja e tyre është për shkaqe sigurie, ose thonë udhtojmë, për shembull kemi të tillë që janë punësuar dhe thotë udhtoj gjatë, udhtoj punoj me ndrime. Ose tjetojnë, e kemi mbajt për shkaqe të sigurisë, për shembull kur i gjendet në shtëpi, kur nuk e kemi përdor. Këto janë përgjigjet e tyre kryesisht. E pam se prokuroria po e ka të vështirë të zbulojë se nga po vijnë armët. Sipas asaj që del nga hulumtimi ynë, prokurorisi duhet edhe shumë punë për të zbuluar prejardhjen e shumë armëve të cilat besohet se mbahen pa leje në duart e qytetarëve. Ka një shifër që përmendet zakonisht qoftë nga persona zyrtar, qof nga organizatat gjyqeveritare, po edhe media, rreth numrit 300 deri në 400 mijë, të cilin e ka publiku UNDP, po vlerësimi ynë është ai është vlerësim i perceptimit dhe jo i fakteve ose i numrave. Sa më nën jo pra që ka armë Kosovë? Po, na nuk e konsiderojnë se ka prej 300 deri në 200 deri në 400. Deri në 400 mijë. Unë thash shifrat është problem që të thuhet 10.000, sepse të thuash 10.000 duhet ta dish adresën atëherë. Ku janë këto 10.000 anë të paleqme? Numër, thashe dhe një, numër është vështirë për caktohet se qka, po ka disa faktorë cilët analizohen dhe cilët mund në japin disa trende. Për shembol, nëse konfiskohet një pistolet e prodhuar në vitin 2009, ose nëse kjo shëndrohet në fenomen, pra konfiskimi 2 ose 3 ose 5 herë të prodhimit të ri, atëherë kjo mund të jetë një indikator i cili thotë se pistoleta nuk ka në Kosovë në numër të madh, andaj ka edhe kërkesë për trafikim ilegal. Pra janë disa indikatorë që vazhdimisht vazhgojnë, por e thamë prapë është shumë vështirë që të kesh një shifër. Shikues të nderuar, si armët me leje, po ashtu edhe ato pa leje, janë importuar në Kosovë në rrugë ilegale. Zyrtarët e Ministrisë së Punëve të Brendshme na kanë thënë se kanë plane që t'i largojnë këto armë nga duart e qytetarëve. Sipas tyre, mënyra më e mirë është legalizimi i tyre apo edhe shpallja e një amnestie të përgjithshme. Mirë po, shikues të nderuar, qoftë me legalizim e qoftë me amnesti, Ministria e Punëve të Brendshme nuk ka plane të zbulojë prejardhjen e këtyre armëve. Sa për publikun, janë tri kategori kryesore ose tri politika kryesore që ne mendojmë se do të minimizojnë numrin e armëve të paleqshme. Çështja e parë është që është nxjerrë një ligj veran, i cili i ofron disa mundësi qytetarëve të Kosovës të pajisen me armë leje. Çështja e dytë është procesi i legalizimit, i cili nënkupton që ato anë që konsiderohen se janë në pronësi të qytetarëve, po që nuk janë të regjistruara, në përmjet procesit legalizimit, ato mund të kthehen në legale. Dhe çështja e fundit, se politika e fundit për ta ulur numrin e armëve të paleqshme, është çështja e amnistisë. Në momentin që shpallet amnistia, ata që nuk kanë arrit të futen në procesin e legalizimit, do të kenë mundësinë e dorëzimit vullnetar të armës, pa u friguar që do të ndiqen penalisht. E një të më thonë që do ju lejohet njerëzit të cilët kanë armë pa leje për momentin që i kanë ble prej grupeve kriminale me u legalizuar të armë? Po, do të thotë ligji edhe është udhëzimi administrativ mbi procesin e legalizimit e një këtë drejt me disa kushte. Cëllat e në ato? Kushti parë është që të ketë një numër therik, do më thonë arma dhe pjesë e armës, në njërë që të vërtetohet që nuk janë ndruar pjesë. Kriteri i dytë është që duhet të kalej testin balistik në një që të hiqet nga dyshimi se është kryer ndonjë vepër penale me atë armë dhe eventualisht dëshmia e prejardhjes nëse ekziston. Po, keni më pyetur atë person ku e ka blerë atë armë? Jo, prejardhjen, unë thash dëshmia e prejardhjes është kjo pyetje kundër që ju e bëni nëse ekziston, sepse mund të ketë dëshmi njerëz që ndoshta e kanë blerë qysh edhe para luftës, ai mund ta vërtetoj se ka blerë në mënyrë legale, po procesi i legalizimit kryesisht e amortizon këtë çështje në prejardhjes. E amortizon. Për momentin në Kosovë janë të regjistruara 41.000 armë të gjuetisë.
të cilëve u është dhënë leje nga organet kompetente, pa e ditur se nga e kanë prej ardhjen, apo thënë më mirë, shteti i Kosovës ka legalizuar armë të cilat në Kosovë janë sjellë në mënyrë ilegale. Zotë Gashi, sa armë legale janë për momentin Kosovë? Armë legale konsiderohen për pjesën e gjuetis ose gjahtarë dhe 21.000 dhe ka një pjesë tjetër që janë të kategorisë pistoletave që shkon shifra aty rrëth 400 ose plus minus. Këto armë legale tash me ligjin e ri duhet mi u nështu pra procedurave të rimarjes lejes legalizimit. Po. Qka jeni të kërku jo për me i verifiku prej ardhme i finarve? Se dim se këto armë jenë marrë, jenë blenë tregu në zitë gjitha. Po e thash, problemi kryesor në aspektin e sigurisë. Aspektin e sigurisë, elementi kryesor është balistika. Sepse balistika vërteton nëse testet balistike vërtetojnë nëse një armë ka qenë e përfshirë në krim ose jo. Shikues të nderuar, deri më tani pam se si qytetarët e Kosovës festojnë duke gjuajtur me armë zjarri mu para ndërtesës së qeverisë së Kosovës. Ti ndjekim edhe një herë pamjet. Hulumtimi ynë nxjerr në pasat për pjesën më të madhe të anëve të legalizuara, nuk është kryer testi i balistikës, test ky i cili verifikon nëse me këto armë janë kryer krime, apo siguron se nëse në të ardhmen kryen krime me këto armë, policia të ketë të dhëna për to. Ka një pjesë të mirë, nëse jo të gjithë, edhe të këtyre armëve që nuk e kanë kryer testin balistik, po flas për anë të gjyëtis, jo për pistoleta, po flas për anë gjyëtis, dhe e kanë marrë leje, normalisht është lëshuar, e theksum, është lëshuar. Kanë mund me bo vrasje me to, edhe me pas leje. Po nuk kanë dohet vrasje me anë gjyëtis, do më thonë incidentet janë shumë të vogla me anë të legale, nëse këshyre në përqindje mund del 0,2 ose 0,3. Qire të më thonë që ka anë me leje cëllat nuk e kanë të krym testin e balistikës? Po tash ti po më kthem prap prej vitit 2001 deri në vitin 2010 që ka qenë fuqi rregulloria e unimikut. Do të thonë 2001, 2010 ka qenë fuqi rregulloria e unimikut. Dhe gjatë vitit 2001, 2010 për këto 9 vite janë lëshuar lejet për shifrën për cilat ne po ju japim. Dhe këto armë në atë kohë janë ble në ashtu që quhen tregu i zi. Dhe i është lëshu leja, pra nuk i është kërku prej armë. A kanë test balistikës? Këto armë? Përgjigja ime prapë është një numër i madhë që na i konsideronë që nuk e kanë kalu, për anë gjyëtis po flasë, nuk e kanë kalu testin e balistikës. Tash atë i futë në? Tash në tranzicion, janë një varg kërkesash që do t'i adresohet këtyre personave. Një prej tyre që duhet ta përfundojnë trajnimin teorik dhe praktik dhe duhet pa isen me një certifikat prej Ministrisë Punëve të Mençme dhe pastaj hyet në çështjet e tjera, sepse duhet ju vendoset përveç testit balistik, duhet ju vendoset edhe shenjëzimi që e parashë ligji me shenja të RKS. E përposë nuk e kanë të kryer testin e balistikës, armët e importuara ilegalisht e të legalizuara nga shteti, nuk e kanë të paguar as doganën e as akcizën. Këto armë kanë hynë Kosovë në mënyrë ilegale. Po. Vlera e ty në llogaritet me konë bukur e madhe. Po, na e kemi dhënë një farë shifre para 2 vjetë. Sa për afërsisht vlera monetare e ty në mund me konë? Po, nëse bazohemi në numrin edhe nëse i vendosim një shumë caktuar, mund të shkojë deri në 20 milion. 20 milion treg ilegal. Zëtë gashtë të tashtë, Kosova ka tatime, ka të vëshë, ka dhe taksë. Këto 20 milion kanë qarkullu në mënyrë ilegale. A keni me kërku për dikuj më u pagu tatimi për këto arë? Tash nuk i di nëse dhe të kërkuat pagu tatim, po ata në procesin e aplikime sigurisht se kanë pagu taksë. Në nënë vitet e kaljume. Taksë po për këto shqit blere nuk është pagu të vëshë edhe nuk është pagu akciza e doganës. Po tash qështja e të vëshës, nuk përmdu këtë temë për mu, dëmën nëse e ka ble
në një tek një trafikus i paliqëm i anëve, që ti kërkoj trafikusit të vëshën. Mirë, po Ministria Punët Mbrëmshme i registron veturat edhe nuk i registron pa e pas pagum të vëshën. Po, tash Ministria Punët Mbrëmshme e kanë gjerë një legjë i cili përcakton dhe kodgjimit administrative, i cili përcakton se si realizohet kjo procedur dhe aty nuk përmendet se duhet paguhet të vëshën. Zotis Stavilesi, Ministria Punët Mbrëmshme ka fillu me rilicensimin e armëve të gjahot, cëllat janë importu në Kosovë në njërë ilegale. Vlera ty në logaritë të dikun rrëth 20 milion euro, vlera bazike ty në armë. A duhet ta njerë cëllë ti kanë armët, edhe pse i kanë importu ilegalisht me pagu doganë ose akcizë? Fillimisht, si pas informatave që unë i kam, që sa këto armët cilat janë në Kosovë, nuk do të thotë që janë importu prej individi cili i posedon në këtë moment, po si do qofte edhe në rastet e kalume nëse nisem prej logikës, edhe në rastet e kalume kur një legjë është aprovu, ose një regulore është aprovu, u atëherë duhet vendoset nga Ministria Financave, normalisht konsultim edhe me administratën tatimore, edhe me doganën e Kosovës, se si të veprohet me këto. Në bazë ligjit, në bazë kodit doganor, dogana ka drejt që në një afat prej 3 vitesh të kthehet dhe të kërkoj taksat cilat një kompani ose një individ i ka borxh, të themi ashtu. Dhe në këtë rast nuk mund t'ju them me siguri prej 100% që do të kërkohen taksat, por ka gjasa që të kërkohen edhe taksat, që të mblidhen, të paguhen ato taksat cilat obligohen për ato produkte. Në qofë se do ishë logarit taksa doganore në 20 milion, sa i bjena kjo, sa bjena? Nëse logarit e në taksa doganore dhe të vëshëja, kjo arrinë shumën prej 5.4 milion euro, ose 5.5. A do të mu mëndu më mblidhë kjo taksë? Po, si do qoftë obligim, dogana funksionin primare ka mbledhjen e taksave. E kur është fjala për armët legale, shikues të nderuar, kohëve të fundit është hapur diskutimi rreth 400 armëve të cilat për momentin i mbajnë në posedim zyrtarët shtetror. Ligji i ri për armët lejon që civilët në Kosovë të kenë armë, mirë po ato mund t'i mbajnë vetëm në vendet të sigurta dhe të kyçura. Përderisa bartja këtyre armëve është ndaluar, përveç nëse këto armë janë në dorë të kompanive të specializuara të sigurimit. Sipas këtij ligji, zyrtarët shtetror ku përfshihen ministra, gjyqtar, deputet apo prokuror, që nga 1 nëntorin nuk do të kenë mundësi të bartin armët e tyre, të cilat deri më tani i kishin me leje. Kalojmë pak te armët e zjarrit, jo armët e qytetit, cilat janë me leje. Sa armë tilla janë në Kosovë me leje? E ki fjalën se edhe pushtet e qytetit janë armë zjarre, ki fjalën për pistoletë. Jo të qytetit. Po. Me leje, po shkon shifra deri për rrëth 400 thamona, ose mund t'jetë plus minus. Është ngrit një qështë në diskutim të është, ligji armëve nuk e lejon bartin e këtyre armëve. Dim që këto armë bartën për njerëzve që janë të rrezikum prej, gjyqtarë, prokurorë, zyrtarë, shtetënore tjerë. Apo e lejo tash me ligjin e ri me i bartë të armë? Ajo është një kategori e veçantë, është një kategori e veçantë, e cila ose janë persona në rrezik, që nështron një rreziku permanent, ose në rreziku potencial, janë kategorit e sigurimit e ambasadave, në personeli i sigurimit e ambasadave, dhe janë kategoria e tret e personave cilët mund ta kenë ma lena përshka këtë ushtrimit e detyre zyrtare dhe normalisht që vlerësimet nëse duhet të vazhdohet ose jo ose nëse x person i nënshfruhet ende rrezikut janë organet kompetente dhe legjitime cilë të bëjnë i vlerësim t'il. Do t'i gashi ligji për parashet që veç kompanit që latë bëjnë ofrojnë shërbimet mbrojtje stafërm dhe kompanit që bëjnë transportin e materialeve të shmushme me pas drejt për me bartë armë. Po, gjatë orarit punës. Gjatë orarit punës. E po. Jo edhe këto kategoritë zyrtare. Po, po, ky ligj nuk e regulon as armëmbajtjen për policisë Kosovës, as armëmbajtjen prej personelit forcës sigurisë Kosovës. Nëse dojmë t'i veqojmë tash personelin tjetër. Ky ligj e regulon se si mundet një personit qytetari Kosovës, që person fizik ose një person juridik, se cilat janë procedurat të pajisjet me ligji për armë. Dhe ligji për armë
qytetarit Kosovës indalon armbajtjen. Pse indalon armbajtjen? Sepse si kur tishte e lejuar armbajtja, a i ma shumë do të paraciste rrezik për sigurin publike, se sa që do të ofronte siguri. Pra këtu ka një varg kategorisë që regulohen me qështjen e lejes për anë. Ndërsa, në përgjigjen para parake, thashë që ka një kategori njerëzve që institucionet të caktuara e konsiderojnë se i nënshtrohet një rreziku dhe ata e shohin si një prej zgjidhjeve pajisjen me leje për armbajtje. Dhe ai numër është shumë i kufizuar dhe përfshin disa kategori. Me çfarë bazë ligjore kanë leje aty? Me çfarë bazë ligjore? Baza ligjore është edhe te ligji për anët, edhe te procedura e mëhershme, vendimeve të mëhershme, edhe e rregullore së re, e cila detyron fuqi shumë shpejt. Keni të bërë rregullore me leju? Jo, e kemi bërë rregullore, vetëm po presim në procesin e miratimit. A lejohet me ndryshu ligji me rregullore? Nuk po ndryshohet ligji me rregullore. Rregullore nuk e ka qëllimin e ndryshimit të ligjit. Ligji po i parashë vetë dy kategori që mund një më lehen, jo dhe këta. Po, edhe ligji nuk i parashë personelin e ambasadave, ose këj ligj nuk i parashë mbrojtjen e dëshmitarve, ose mbrojtjen e informatorve, ose ku ta dijune do një kategori tjetër. Nuk i parashë. Në thonë duke me pas ligj veçan për ta? Ju s'ka nevoj me pas ligj veçan nëse ka mundësi me u regullu me regulore. E qka ka me regullu kjo regulore? Qush ka me u leju? Pa jo bëhet publike. Edhe unë përmarë obligim në momentin që hynë fuqi me përcjela dhe të kjo. Me gjithë këtë shikues të ndëruar, rreziku më i madh nga armët thuhet të vinë nga ato ilegale, të cilat janë në duar të qytetarve. Forumi për iniciativë qytetare dhe organizata Save the World ka organizuar një varg konferencash për vetëdijsimin e qytetarve për rrezikun që vijë nga armët. Për shikoni, ka perceptime të ndryshme në diskutimet që i bëjmë me tryezat tona nëpër komuna, me institucionet, me aktere tjere. Perceptimet e ndryshme janë nga ato se arma është mbajt në të kaluarën këtë vend për shkak të rrezikimit gjithmonë të pronës dhe familjes, periudhës gjatë të okupimit, nevojës për rezistencë. Thirremi pastaj në traditën familjare në forma tjera. Prej ulumtimeve që ju i keni bërë, sa armë mund me kanë Kosovë për momentin? Ilegali po flasëm gjithmonë. Shkoni nga ulumtimet, vazhdimisht numri i armëve ilegale është gjithmonë perceptues. Varësisht nga përgjigjet që japin qytetarët në anketa dhe referimi i kahershëm nga viti 2003 dhe UNDP, se dhe ulumtimeve tona ka qenë 360 deri 480.000 armë, që i vjen diku, domethënë çdo i pesti qytetar të ketë armë gjitha grupmosheve. Është për të thënë këtu për të veçuar se ky numër është kundërshtu shpeshen nga institucionet. Edhe në këto debatet e këti muaj që i kishim edhe nga policia edhe nga tjetë, është tënë se kjo numër mund tjetë shumë i lartë dhe i egzageruar, nuk do të pranohet e tjera. Po, ne nuk do dënim të ndalemi në një numër që është fiktiv, paragjyku, supozu, sepse kjo ka pak rëndësi. Ne gjithmonë e kemi bazu fushatën tonë dhe diskutimin tonë publik në atë se sa ne e shohim rrezikun publik nga armët. Dhe kjo është po nga manifestimi që qytetarët bëjnë në për festa dhe në për ahengje. Dhe me thonë, kemi patur raste të ndryshme që kanë qenë deri, dhe me thonë, në qmenduri grupore, kolektive. Masa ne është numri njerëzve që aksidentohen me armë, numri njerëzve që vritën në raste të ndryshme. Kjo në kabo vazhdimisht. Pse ndodhë kjo që po që unë një qmenduri, kjo atë qmenduri? Po nuk di, unë i kom pyet njerëzit në këto debatet e fundit që i kemi pas shumë hapur. Dhe me thonë, kemi dashur që diskutimin të avndojmë në rafshin shumë praktik me qytetarë. I kom thonë, pse njerëz jemi pajtu dhe po pajtuemi si shoqëri një jetën e përditshme që është bën normale të shkojmë në përdasma dhe njerëz gjuajnë. Njerëz gjuajnë prezencë të fëmijëve, njerëz gjuajnë atje për festën e Bajramit që ishte ajo qmenduria tjetër në atë fshatin e Podujevës. Në më thonë, 30 vetë, 40 vetë gjuajnë në mes të fshatit, në mes njerëzve aty duke festu. Dhe në përgjithsi, dhe më thonë, kjo ka qenë pyetja, si të adresojmë këtë shfrenim kolektiv, këtë nevoj për krisma, për gjuajtje me armë. Zoti Nikola, Save for World, organizata që ju e drejtoni, ka kry disa hulumtime rreth armbajtjes pa leje në Kosovë. A mundi më na tregu cilë është perceptimi i qytetarëve, pse i majnë armë pa leje në Kosovë? Ne në Kosovë kemi përcjell me vite të tëra ndryshime dhe perceptimet e qytetarëve
rreth pyetjes, domethënë pse njerëz të mbajnë armë, edhe është një se ka shumë pyetje për një që më bën përshtypje mua është ajo kur ne i pyesim njerëzit pse i marrin armët, pse njerëz kishin me i mbajt armët. Përgjigjja atyre zakonisht është i mbajmë armët sepse ndihemi na bëjnë të ndihemi më të sigurt në familje. Ndërsa pasi ne bëjmë edhe disa pyetje tjera dhe i kthehemi përsëri pyetjes por në një formë tjetër ku ne pyesim po a ju bëjnë a mendoni se njerëz mbajtja armëve i bën njerëz më të sigurt? Po të njëjtit përgjigjen jo arma nuk i bën njerëz dhe nuk na bën neve që të ndihemi sigurt. Domethënë është një paradoks kur e shikon domethënë perceptimin e qytetarëve, por në përgjithësi përgjigjet janë se armët nuk na bëjnë të ndihemi të sigurt, por problemi qëndron se vërtet armët jo vetëm që mbahen tek qytetarët e Kosovës, po ato edhe përdoren në mënyrë edhe publike dhe në forma të ndryshme. A ka shpjegim kjo pse ka shumë armë në Kosovë? Po janë shumë faktorë që ndikojnë tek prania e armëve dhe tek vazhdimësia në përdorimin e armëve. Nëse i referohemi studimeve tona, njerëzit mendojnë që duhet që të ketë më shumë rend dhe ligj, duhet që në Kosovë të ketë më shumë siguri, në mënyrë që njerëz të fillojnë të besojnë se praninja e armëve nuk është e nevojshme dhe përdorimi i armëve nuk është e nevojshme. Domethënë kërkon një zhvillim më të madh të institucioneve, një zbatim më të madh të ligjit. Ana tjetër, pse njerëz të mbajnë armë, besoj se nuk ka një përgjigje më rigoroze nga institucionet shtetërore për të luftuar armëmbajtjen, dhe këtu referohemi edhe politikave qeveritare, dhe me thonë po edhe praktikës gjysore. Tek e para, mendoj që ligjet, dhe me thonë, duhet të jenë më rigoroze sa i përket rregullimit të armëmbajtjes pa leje, dhe në anën tjetër, mendoj praktika gjysore duhet me dëshmu më shumë seriozitet dhe angazhim në luftimin e armëmbajtjeve, sepse nëse shikohen statistikat për nëse marrit një numër i rasteve të arrestimeve që janë bërë të njerëzve me armëmbajtje pa leje, 99% prej tyre gjobiten. Do të thonë shkojnë në procedurë të rregull gjyqësore dhe marrin një gjob të vogël 200-300 euro përderisa një numër shumë i vogël i tyre mundet me psu dënim me burg apo dënim efektiv. Dhe këtu është problemi. Sa mundet me parandaluar mbajtjen këto dënime me gjob? Dënimet me gjob po dëshmohen që janë jo efektive në luftimin e armëmbajtjes pa leje. Vetë fakti që dënimet me gjob sillen kemi dënim mundet me i pas statistika edhe 300 euro me gjob, atëherë tregon që është një dënim qesharak. Ju e dini që për vozitje pa leje dënimi shkon me sa e diun mbi 300 euro. Ndërsa për armëmbajtje pa leje merret ky dënim, domethënë vërtet është qesharake mënyra se si trajtohet armëmbajtja. Ajo që ne kemi adresuar këtë fushatë është politika e adoptë dënimeve nga gjykatat. Sepse dënimet e olta dhe dënimet 95% rasteve me gjob i kan trimru njerëzit dhe i kan bërë të mundur që ata të vazhdojnë të mojnë armë dhe gjuajnë me armë dhe t'i përdorin ato, sepse me 200 dhe 300 euro dënim natyrisht që është vështirë me i nalë njerëzit që kanë vendosë me mbajt një armë cila sjellë rrezik për ta dhe për të tjerë. E çka do të më bëjë për kësa rastësh? Ne kemi bërë thirrje që ta shpërsohet politika dënimi, ose thonë më mirë vetëm zbatohet ligji dhe kodi penal. Në dy nene, 1-8 dhe 1-10 vjet është dënimi minimum dhe maksimum për posedim armëmbajtjes, për vringëllim dhe rrezikim të jetës publike. Dhe ne kemi po nga statistikat, për shembull, gjatë vitit 2011, janar, shtator, deri më tash, vetëm 15 veta janë dënuar me burg, dhe 459 të tjerë me gjobë që kryesisht sillet 200-300 deri në 500 maksimum. Sipas të dhënave të siguruara nga Departamenti i Statistikave të Sekretariatit të Këshillit Gjyqësor të Kosovës, nga 749 lëndë të zgjidhura gjatë vitit 2010, gjykatat kanë shqiptuar vetëm 53 dënime me burg. Sipas këtyre të dhënave, pjesa më e madhe e dënimeve janë ato me gjobë. Prej ulëmtimeve tona që dënimet prej gjykatës për gjykatave janë shumë të ulta për këto raste, 500, 600 euro, 300 euro. Apo ankohen në gjykatë supreme si prokuror për mirë rritë dënimet? Në parim ankohen, por dallon rasti për rastin. Zakonisht, kur na prezentohen për shembull se janë
ta nëzojmë dhe varfërn, edhe posedojnë edhe një dokument që shfrytëzojnë ndimin sociale, në rastet e tila nuk mund tjetë denimi komedit sa i lartë. Sepse këtu ka dhe të atil që mendim sociale majnë armë? Po, majnë armë. Ka dhe të atil, po këtu zakonisht e marim parasysh që mos që rizikohet gjenja ekonomike pasardhve, ose fmive të tyre, sepse në fund fundit nuk është fajtor fmija nëse babajt i e bën një veprim të tila antiligjor. Mundësia është që ne edhe të adërgojmë edhe në burg, po dhe rastet e tila i këqyrë me dhe është në bajtë si familjes. Ka shumë rrethana që ishë i qënë gjykata, është punë e gjykata, sa ajo është e pavarë në vendimet e saja, edhe në ndërsimet e saja për rastin konkret, por në praktikë është diçka e rëndon shqiptimi i dënimit me tolla, edhe pse në rastet caktuara ka edhe shqiptimi i dënimit me burg. Kryetari i gjykatës së Qarkut në Prishtinë, Hamdi Ibrahimi, shpjegon arsyet se pse gjykatat e Kosovës po shqiptojnë dënime të buta për armbajtësit pa leje. Zoti Ibrahimi, çfarë dënimi është të shqiptu gjykata e Qarkut për personat që kapën duke mbajtur armë? Kodi penal i Kosovës përcakton dënimet me zgjob dhe dënimet me burg varësisht prej rrethanave se a është përdorë ajo armë, që është do të thotë në 328 paragrafi 1 që ne e cilësojmë si vringëllim me armë, apo është fjale vetëm për posedim të armës që është në 328 paragrafi 2, ku përsëris prapë se është mundësia shqiptimit dënimit me gjobë ose me burgim. Kryetar, nga e që kem pana për armbajtje pa leje për shqiptohen dënime shumë të buta? Zakonisht vetëm me gjobë. Mvaret se kush dhe nga cili kënd i vlerëson ato dënime se a janë të buta apo janë të larta. Ne e themi se me një politikë të ndëshkimore që kemi në gjykatën e Qarkut në Prishtinë dhe përsa di unë edhe në gjykatat tjera në Kosovë është sisoj, dikun plus minus ndoshta me një lartësi të vogël, dënimet me gjobë vetëm për armbajtje sillen dikun rreth 500 euro, ndërsa kur është fjalët e posedimi përkatësisht përdorimi i armës në mënyrë të paautorizuar, atëherë ka raste që shqiptohen dënimet me burg apo dënimet kurzuara, por jo detyrimisht vetëm dënimi me gjobë. Kryetar, kodi penal parashet dënime bukur të nalta për armbajtje pa leje deri në 8 vjet dënim. Pse keni vendosur kaq pak me dënu? Po flas për masën e dënimit, vetëm me gjobë. Unë e kam thënë edhe një herë dhe përsëris edhe tash, për rrethanat në Kosovë çfarë janë, i referohem gjendjes ekonomike të popullsisë në përgjithësi. Shqiptimi i dënimit me gjobë në lartësi prej 500 euro, po thëmë edhe njëherë vetëm për posedim të armës, nuk rezulton të jetë dënim i ullë, sepse marja e një lartësie prej 500 euro për një buxhet familjar në rrethana kosovare, duhet të keni përarsyr se nuk është edhe i vogël. Po flitet pse nuk ka dënime me burg për këta? Dënime me burg, unë besoj që ka, edhe ato zakonisht rezultojnë të shqiptohen në rastet kur është fjala për përdorimin e armës në mënyrë të paautorizuar, e që këto zakonisht ndodhin edhe në shtenat në prahenjët e ndryshme, por pajtohem se ka pak dënime me burg, dhe ajo që duhet të them tash, dhe unë shfrytëzoj rastin që në përmes të emisionit të juaj, të dërgoj një, ta themi, informat, apel apo sugjerim për të gjithë ata që janë në posedim të armëve, por edhe për të gjithë ata që nga një janari vitit 2013 nuk do të hezitojnë dhe të përdorin armët në mënyrë të paautorizuar, kam një lajm shumë të keq se kodi penal i Kosovës i riu që hen fuqin nga një janari vitit 2013 parashes sankcione shumë të randa dhe të përdorimi i armës në mënyrë të paautorizuar të shkaktimi rrezikut me të, ma nuk ka dënim me gjobë. Do të thotë është hjek mundësia e shqiptimit të dënimit me gjobë të përdorimi armës. Posedimi armës edhe më tutje sankcionohet si vepër penale, edhe më tutje do të ketë mundësi shqiptimi dënimit me gjobë ose me burgim deri në 5 vite, por po them vetëm për posedim, ndërsa kodi i ri ka parapa dënime shumë më të rënda se sa tash sepse është hjek mundësia e shqiptimit të dënimit me gjobë. Po i bën kjo që ka më pas dënime më tash prapër? Detyrimisht po. Kryetarë, dhe ditash, kodi ka para pa dënime shumë të nalta, po në praktikë është pa që 6 muaj dhe një vjetë, ma shumë s'kan shumë të dënime. Së pari, thëmë dhe njerë, si mas kodit penal ekzistuos, ne nuk mund të anashkallojmë faktin se kemi dy alternative, do të gjykata ka në posedim dy sankcione penale që mund të shqiptoj ato, dhe asë njëra nuk jenë detyruash me dënimin me gjobë ose dënimin me burgë. Prandaj këto rrethana zakonisht gjykatat i kanë aplikuar dënimin me gjobë. Shikues të nderuar, kodi i ri penal, i cili hyn në fuqi me 1 janar të këtij viti,
ka para par ashpërsimin e masave për të gjithë për ata të cilët zihen duke shtën me armë zjarri në dasma apo ahengje. Besim me shpresën që Prokuroria e Shtetit dhe gjykatat do kujdesen që këta persona të marrin së paku nga një vit burg ashtu si që parashe ky kod. T'ju rikujtojmë edhe njëherë shikues të nderuar që armët e zjarrit janë shkaktari shumë tragjedive në Kosovë. Tash është vendos me urrit, me kodin e ri penal me urrit, baza e dënimit me konë, prej një vjetë dhejmë 5 ose dhejmë 8, por ata që gjujnë me armë zjarë. A me nani që kanë me shku prap gjykatat me dënimit njëta, kanë me zbatu me përpikmërit është këtë kodë 3 penal. Duket sikur ka pas një miratim të heshtur në është edhe nga nivellit që ndëror, që politika dënimeve tjetë vetë e ollët. Tash, në këtë vend shumë gjana nuk funksionojnë dhe ndoshta nuk do të pritej në një optimizm në këtë drejtim, po e para është mirë që është ashpërsu dënimi në kodin e ri penal. Është mirë me gjujtë, asë është mirë? Së është mirë me gjujtë. Pse së është mirë? Se më në rrudikan, ku gjuna i mos djetë ku bjenë. Më në rrudikan. Me rëndë, një natë kesh ka shkojtë e në më jam, e gjujtë dikush të bëmbëm. Tha, gëtë në hinim rëndë, tha se po në vjena jo apet. Tha shu di ollë amës të të se isholla që të ka ndodhë, ty si ndodhë kërkunja, si së në ndodhë nejve muas. Tha, edhe djolli në atë moment, loj, loj, lala, veç bëjke, të tërkur gjithë së falke. Hinim rëndë, gëtë nuk kërë, kë. Tha shu di ollë amës të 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 që kemi e bo, ndodhë zëtë, isholla që ka thonë zëtë në rëzbohet. Me që unë ju bëj apel që festoni pak ma ndryshe, se jo vesh me orme. Një fest, një diqka, bëm, bëm, që po bëm, sens po bëm. Sens zëtë si të nërish me to, vesh dam vetit e dam gjinve po ju bëm. Me pa dikon të gjujtë ndasëm, që e thujtë është? Valla, mirë së vjenë. Mirë së më kisha ardhë. U për veti ndasëm, më pasu së kisha qitë. A ke qitë në e ndasëm? Jo. Kur? Kur. A keni pyt njerë cilët, a keni pas njerë cilët kam pranu që kanë gjujtë me armë, edhe a keni pyt, a kanë menu ata pa nëse me gjujtë me armë, ku po shkën që ajo prejtë që po e gjujtë? Shumë interesant, në anketën që kemi bo këtë ditë në Prishtinë kemi taku dy njerës, nga 150 anketues në gjdo komunë që ka qenë mostra e thjeshtë e rastit, në Prishtinë kemi taku dy njerës, njeni që na e ka tregu plogën nga plumi qërë, dhe tjetëri që ka tregu që para disa vitesh ka gjujt dhe më vone ka kuptu se ka plagosur një person tjetër. Po edhe në komuna tjera, sepse jemi duke i përpunu rezultatet, ka patur raste kur njerëzit që janë nalur të anketohen dhe vetë ma djenë përgjigjur në fletë, kanë tregu se kanë pasë rastet e tila të gjujtjeve, ose kanë qenë dëshmitar në rastet kur janë lënduar njerëzit. E këtu vetë mundemi përmend që nga statistika që i kemi marrë nga QKU-ja si vjetë, me gjithë se ka qenë fështirë të klasifikohen, brenda një jave, vetëm 9 veta janë plagosur nga pluma qërë, vetëm në për ahengje. Janë shumë arsye pse ky problem vazhdon të na përsëritet, vazhdimisht ka fushata vendisuse për mosgjujtje në për festa, për mosgjujtje në për dasma, për mosgjujtje në për ahengje, dhe besoni që është do të thon për të ardhur keq se ka një ndryshim tepër të vogël. Çka po i bën njerëz me gjujt kaq shumë me armë? Na hendje. Çka po i bën njerëz me gjujt me armë? Na hendje kaq shumë. Po un prapo them si duket mentaliteti jon për me festu në një mënyrë të veçantë, e që kjo mënyra e veçantë na tregon me çën mënyrë rrezikshme për jetën edhe shëndetin. Duket se nuk po na mjafton që të ndalemi dhe të mendojmë një sekond që ka edhe forma tjera të festave. Në Kosovë ka fillu, ka pak me u zavëndsu gjujtja me armë me këto fishek zjarët, po e shenjë ju që na të e eliminu një të keqe, po kryojmë një të keqe tjetër. Fishek zjarët tani janë bo rreziku permanent i qytetarëve, i sidomos i fëmijëve të moshumve në Kosovë, po të gjitha moshave, ju mund të avëreni këtë edhe në sheshin në Natëreze, edhe në të gjitha sheshet në për Kosovë, do me thonë, po mëndohemi me eliminu një problem, por fatkeqësisht nuk po egzistë një strategji nacionale, do të thëja, që ne në mënyrë më serioze të merëme në këtë qështje. Shikues të ndëruar, pas transmitimit të këti emisioni, besim me shpresën që armët nuk do jenë më pjesë e festave tuaja. Unë tani po jollëm me rubrikën Policia. Ju mund të na ndiqni në drejtësia@kosovo.com dhe nga unë Krishnigashi, deri të ditën e ardhshme, mos e shkeni ligjin.
Gjërimet në vazhdim janë bërë në bashkëpunim me zyrtarët e policisë së Kosovës. Personat e paraqitur në këtë pamje janë plotësisht të pafajshëm, përderisa të dëshmohet e kundërta me vendim të plotfuqishëm të organeve të drejtësisë. Alfa Boz, Alfa Sierra 2. Alfa Boz, patrolla jon e sektorit është i shkuar në drejtim me lokacionin te moja e Zez, në kërkim të një personi të ishin të lidhur me një kërcënim që e ka bënë familje. Kuptoj Boza. Qka ka mrena i ndëruar? Pas me të rabin gjyëti. Qëtu, qka ka që aty mrena? Fyshek gjyëtis. Fyshek gjyëtis. Pushken ku ki? Mrena, ku i ki morë ta? Që aty i kum pas gërë, i kum pas bërë maherët. I ki ble maherët? Sa copa janë fyshek mrena? 30. Dishka tjetër a ka? Ja. Kjo është pia jote këtu, ha? Është puna policisë. Shkoj me kry një punë tjetër, na del pa pritur një tjetër punë. A ki karabinin me leje? Po, po. E ki lejen, e ki krejt? Po, po, diplomën, lejen, krejt. E që shë asyton t'i lejen për qëta fyshek? Ne e këna me leje dheri në 50 cokën e nëjë. A ki edhe diska tjetër në vetur? Ja. Sigurt? Jo, ja, në në shgjërësht me në kontrolu. Po po në me të kontrolu, po se po. Ato gjithë se si. E që është e jona njëherë me të pyrë ty. Diska me veti a ki? Ja. Sigurt? Së mbaj vëllun. A ka mundësi i këthel që ti durë në alë që tje? E zhet, bastise? Kam një brisk. Ta është shqyqojmë që a ki me veti. Na të pytëm mirë, a ki diçka me veti. Nëzire, nëzire brisk lërë. Nëzire, qitër që tu? Qitër për parë. Alfa Boz, Alfa Sierra 2. Alfa Boz, deri sa ishim në kërkim ati personi dyshim të hasim një person tjetër, i cili e ka dëmunicion me veti të karabinit, mundësisht nga dërgon njësin e krim teknikës, jëmë dikon rrëth 30 copë fyshek, edhe një brisk, nga dërgon njësitin e krim teknikës në lokacionin tonë, të moja zesë. Këtë e Boza. Pasi që paraprakisht ju informuam se ishim drejtuar në kërkim të një personi lidhur me një rast tjetër. Pasisht e gjetëm municionin, vetuar, po e bëm konfiskimin e municionit, mirë po në konsultim me policë hetus, krim tekniken, vendosim që të bastisim edhe shtëpin e personit të dyshimt.
pasi që e intervistum verbalisht personin e dyshimt dhe i bëm pyetje se mos ka dhe ndë një armë tjetër ilegale për pos njënës që ka lajmru që ka lejen valide, personin e dyshimt pranoj se po e ka edhe një armë tjetër, kështu që na tregoj venin se ku gjendet dhe ne policia bëm konfiskimin e armë dhe municionit. Çdo gjë ka rrjedh në rregull, pa asnjë problem. Tani po vazhdojmë drejtim stacionit për iniciimin, kompletimin e rastit. Derisa patrolla policore ishte në kryen e detyrave për ndëmta, merë informatën se duhej të kërkohej një person i dyshim i cili kishte bërë dhunë në familje. Patrolla shkon më njëherë në kërkim të atij personit në adresën e caktuar. Gjatë kërkesës dhe kryes detyrave rastësisht e takon një person tjetër i cili duke dalur nga vetura dhe e shef patrollën e policisë urdh diçka nga vetura. Patrolla ndalohet, i afrohet dhe e interviston verbalisht personin. Pastaj shkon deri te vendi ku shiqon se çka ka hudhur ai person. Gjatë shiqimit e vren se në një çese plastike kishte pasur dikon rreth 30 fishek të kalibrit 7.9 mm pushkës karabin. Patrolla menjëherë arreston personin, municion me konfiskon, ndërsa gjatë intervistimit i bën pyetje se mos ka në shtëpi edhe ndonjë armë tjetër apo se dhën armë me leje lidhur me këta fishek. Personi i dyshim ishte kooperativ, pranon se në shtëpinë e tij e kishte edhe një armë tjetër pa leje, kështu që policia shkojnë dhe në shtëpinë e tij me aprovimin e tij bën bastisje në podrum dhe në shtëpi dhe e gjen edhe armën të cilën ka pranuar se e ka. Gjatë bastisës gjithashtu i gjen edhe 35 fishek tjerë të kalibrit për kac për pushkën e cekur, gjen dulbi për pushk për katës, për snajper, dhe gjitha këto i konfiskon. Operacioni ka rrjedh si është më së miri, nuk ka ndodhur ndonjë incident, personi është sjellur në stacion, intervistuar, ndërsa në bashkëpunim gjithmonë me policë hetues dhe njësitin e krim teknikës, si dhe në konsultim me prokurorin publik, personi është liruar në procedurë të rregullt.